Komiteti për politikë dhe financa në takimin e mbajtur sot ka diskutuar disa pika të propozuara e që në fokus kanë pasur shpallin e interesit për disa prona në disa zonat të komunës. Ndonë se këto qështje prekin interesin qytetarë dhe publik, me këtë ras përfasus të opozitës kanë gritur dilemat e liqmerisi këtyre vendimeve 6 muaj para se të mbajnë zjedet lokale, ma dje kërkuan interpretim të ligjit, teksa në anën tjetër zyrtar komunal në arsitimin e tyre shpjeguan se ligjin duke specifikon, por që premtuan se të konsultohen lidhur me aspekte ligjore të këtyre vendimeve. Edhe nuk e di drejtor për këtë pika që ke propozu, unë nëse nuk gaboj, ma herët ka qenë i faligje, po qartë nuk jam i sigur fërse të komunë. Atër të ke që 6 mujë para zgjedhim nuk ka drejt komuna me bërshkonsinjme ose destinit. E të thash nuk e di, po tham, nëse për ndryshon ligje në ashtë thash, a është e leqme, a e leqme që tu. Për këtë ligjit përdonisht e zë në kombime e pronës paleoqme, ka ndryshuar së linje dhe të deri në moment me shpo president zgjedhim, e mirë nësë shumë. Mas, do, nuk shpallën zilët, nuk po të rejtë. Projekt vendimi për shpallën me interesin një prone një kadin për bollin e debat opozitën dhe drejtorin e prones të parat ishit të mendimit se bëhet fjallë për një uzurpim dhe se me këtë komuna po krijon favore uzurpatorve, gjithë që si pas drejtorit të prones kushpronësim i hapë rrugë regullimit të rrugës në të cilën frekuentojnë dhe disa parcela tjera. Kjo pik nuk kaloj, por edhe jo të tjera të cilat morën pëlqimin e komitetit që të procedohen në seancën e kuvendit komunal të Ferizajt. Maj mund me kërku edhe 30 vjetë, për na se kem obligim me ju përgjigjë. Mund me nejë. Se kem obligim. Jo s'ke. Jo më lo. Ma le edhe më se rafshofti, më s'ka bile me ashtu asfalt. Do me hunë unë jam kondër. Në mbledhjen e Komitetit për Politikë dhe Financa u vendos që të gjitha propozim vendime tjera për shpallin e interesit të përgjithshëm të kalojnë për miratim në kuvend.